lëndzimi I shkrimit të shenjtë. Letra e parë apostull Pavlit drejtuar Thesalonikasve. Kreu 5. Edhe për vitet e për kohët vëlezër, nuk keni nevojë t'ju shkruaj, sepse ju e dini holë se dita e Zotit si vjedhë si natën kështu vjen. Sepse kur thonë paqe dhe siguri, atëherë vjen mbi ata humbje pa pandehur si dhimbje të gruas shtatzën, dhe nuk do të shpëtojnë. Po ju vëlezër nuk jeni në errësirë, që t'ju arrijë ajo ditë si vjedhës. Të gjithë ju jeni bi drite e bi dite, nuk jemi të natës as të errësirës. Letë mos flem pra si kurse edhe të tjerët, po letë rrim zgjuar dhe letë jemi të përmbajtur. Sepse ata që flen natën flen, dhe ata që dehen natën dehen. Por ne pas jemi të ditës, letë përmbajmë veten, duke veshur parzmoren e besimit e të dashurisë, dhe për përkrenare shpresën e shpëtimit. Sepse Perëndia nuk na ka urdhëruar për zemërim, po për trashëgim shpëtimi me anë të Zotit ton Jesu Krisht, që vdiq për ne, që qoftë zgjuar, qoftë fjetur, të rojmë bashkë me atë. Prandaj ngushëlloni njëri tjetrin dhe ndërtoni njëri tjetrin sikurse edhe bëni. Edhe ju lutemi vëllezër, t'i njihni ata që mundohen ndër ju e janë mbi ju në Zotin dhe ju këshillojnë edhe t'i nderoni me dashuri fort tepër për punën e tyre. Kini paqe ndërmjet jush. Edhe ju lutemi vëllezër, këshilloni të paraptët, ngushëlloni zemërlëshuarit, ndihmoni të sëmurët, jini zemërgjerë për të gjithë. Vështroni se mos ndonjë i kthen ndonjërit të keqe për të keqe, po kërkoni për herë të mirën edhe të njëri tjetri, edhe tek të gjithë. Për herë gëzohuni, pa pushim faluni, për çdo gjë falenderoni sepse ky është vullneti Perëndis për ju në Jesu Krishtin. Mos shuani shpirtin, mos hithni poshtë profeci, të gjitha provojini të mirën bani. Hiqni dorë prej çdo lloj ligësie, edhe vetë Perëndia I paqes ju shenjtëroft ju të tërë, edhe uruajt e tërë fryma juaj, dhe shpirti dhe trupi pa të met në ardhjen e Zotit ton Jesu Krisht. Besnik është ai që ju thëret, i cili edhe do ta bëj. Vëllezër, faluni për ne. Përshëndetni gjithë vëllezrit me puthje të shenjtë. Ju vë në benë Zotin të lexohet letra e gjithë vëllezërve të shenjtë. Hiri Zotit ton Jesu Krisht qoftë bashkë me ju. Amin. Leximi I shkrimit të shenjtë ndoqët. Letra e parë e apostull Pavlit drejtuar Thesalonikasve. Kreu 5.